Përshëndetje, shikues të nderuar, jeni me edicionin e lajmeve të orës 8 në televizionin e Kosovës. Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike ka bërë të ditur se 3 persona kanë vdekur, ndërkaq që edhe 514 qytetar kanë rezultuar pozitiv në COVID-19 gjatë 24 orëve të fundit, derisa janë shëruar 86 persona. Ndërkaq pas mbledhjes së Komitetit për Lirësimin dhe Koordinimin e Situatës rreth COVID-19, Ministri Zemaj ka publikuar masat e reja. Se numri të rasteve pozitive me COVID-19, Ministri Shëndetësis Armen Zemaj ka njoftuar për masat e reja që do të hyjë në fuqi me qëllim parandalimin e infekcionit. Zemaj tha se është marrë vendim që të reduktohet numri i stafit në nivel qendror dhe lokal në institucionet publike e private, derisa të vetmet institucione që do të punojnë me kapacitete të plota do të jenë shëndetësia dhe siguria. Personat me smundje kronike dhe ata mbi mboshën gjallë dhe qare do të lirohen nga paraqitja në punë. Angazhimi tyre kalon online i zhvillimit të aktivitetet nga shtëpia. Personat mbi moshën 65 vjeçare u lejohet dalja jashtë shtëpisë prej orës 6 deri në orën 10 dhe prej orës 16 deri në orën 19. Jashtë këtij orari kanë të drejtë të dalin vetëm për nevoja shëndetësore. Është paraqitur që ligjëratat në të gjitha universitetet publike dhe private të zhvillohen vetëm online, provimet, puna praktike dhe laboratorike mbahet me prani fizike, duke respektuar të gjitha rekomandimet e Institutit Kombëtar dhe të Ministrisë së Shëndetësisë. Të gjitha qendrat tregtare në Republikën e Kosovës do të ndalohet veprimtaria nga ora 21 deri në orën 5 të mëngjesit. Të gjitha subjektet që ofrojnë shërbimet e gastronomisë, restoranet, kafeteritë dhe të ngjashme në Republikën e Kosovës undaluat puna nga ora 21 deri në orën 5, përveç shërbimeve merr me veti, apo siç është njohur takeaway. Zemaj tha se nuk do të ketë kufizime televizjes, kurse të gjithë shkelësit e këtyre masave të marra do të gjobiten. Pakica nuk guxon ta dëmtoj shumicën me pakujdesi. Policia, inspektoratet dhe secili institucion duhet ta bëj punën e vet. Asnjë organ i drejtësisë me ligjin e ri nuk ka më hapësirë për të kërkuar arsye të amnistojë dikë që shkel vendimet, ndërsa ka mjaft arsye për të zbatuar ligjin e miratuar për pandeminë në Kuvendin e Republikës së Kosovës. I pari i shëndetësisë tha se aktualisht gjendja në institucionet shëndetësore është e menaxhueshme sa i përket kapaciteteve për pacient. Duke apeluar për kujdes të shtuar dhe respektim të rekomandimeve të IKSHP-s, Zemaj bëri të ditur se vendimet e marra sot do të shqyrtohen brenda 2 javësh dhe se çdo vendim që merret do të vlejë deri në një vendim tjetër. Safet Idrizi, specialist i qendrës mjekësisë familjare në Vushtri dhe ish drejtori i shëndetësisë në këtë komunë, ka vdekur si pasojë COVID-19. Lajmin për vdekjen e tij e ka konfirmuar me anë të një postimi në Facebook drejtori aktual i shëndetësisë në këtë komunë, Sulejman Meholli. Ai ka vlerësuar lart kontributin e Idrizit duke thënë se i njëjti ofroi konstruktivitet dhe shembull të një profesionisti të vërtet në shërbimet shëndetësore. Raste ditore me COVID-19 tashmë kanë arritur mbi 500. Megjithatë, kryeministri Abdullah Hoti vlerëson se situata me pandeminë e kanë nën kontroll. Përmes një statusi në Facebook, Hoti ka thënë se numri testimeve për COVID-19 po rritet, sikurse po rritet edhe numri rasteve, ndërsa institucionet tona po e bëjnë të pamundurën që ta mbajnë nën kontroll këtë situatë, sidomos stafi shëndetësor, prandaj ka kërkuar që edhe qytetarët ta japin ndihmën duke respektuar rekomandimet shëndetësore. Nën kryetari i komunës së Gjilanit, Arber Ismaili, i ka reaguar ministrit Zemaj lidhur me masat e reja. Ismaili, mes tjerash në profilin e tij në Facebook, ka thënë se duhet reflektuar para se të ketë revolt qytetare. Këto masa nuk mund të ruajnë shëndetin e qytetarve. Qytetarët janë shumë të bindur të kontribuojnë këtij procesi duke respektuar masat primare, por jo edhe duke ju vështërsuar jeta që edhe ashtu e kanë të mbushur plot mblef nga gjendja e rënduar ekonomike. Të reflektojmë bashkarisht për para se të reflektojmë ndo një revolt qytetare, ka shkruar Ismaili. Të ndëruar të leshikues, ishte kjo e tëra për këtë edicion të lajmeve, ne ju falemdrojmë për vëmendjen tuaj, do të qemi sërish në edicionet e ardhshme me informacionet më të reja këtu në televizionin ton, në televizionin RTK. Mirupafshim.